Ja njoh familjen, njeh familjen. Të dyve njeh nga familjarisht. Me nimu lungën para meja, jo, prit, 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 prit. A dhon, ja ku e kam, a do me t'i tregu, me dal tani me bo kamera, me nimu lungën para meja, për kokë familjes, po ju shajta më vraf buka juj. Nuk ju shaj thjesht, ju vej vis, të dyve, trosh, so buke, para të gjithë. I sekond tjerë, orti, i sekond tjerë. Po zemër, nuk ka i sekond, nuk është punë. Gjo, okay, po, prit tjerë, prit, i sekond. Po qa me ngjo, zemër, lungë ropqirë, ka shi gosën e tezës vetë, qa do ngjoj? Qa se lungë nuk ka shi gosën e tezës vetë, e kalosh ta zanë, mua peshes mu bëf kancer buka jote po që më ke bajt një mujtë shpia jote. Po që ka bo lungë, o vlla? O peshins, mu bëft kancer buka jote që më kanë majtë shpia jote, lungë ka shi gosën e tezës vet e ka lodhë shtatzan. Po ça më rrot kari mu? Do me nimu, hik një moja, s'do me nimu mos e nimo. Është puna jote. Flasim mirë. Po flasim më rrot. Po ça do me fol mër daj, ça do me fol? Për ça? Për ça? Ça do një me fol mër burr? A ka shi gosën e tezës vet, ça do me fol? Po ça do me fol? E, ha, fol jerë, fol. A do na lesh me fol aty i kërëtër? Hik! Po prit Hik, bra, vë. flas unë. Po flit bra, ha, flit. Prit e kam rrit me këto durën ty, s'bot aty mu kështu. O zemra, nuk e një moto të të ropqirin një Prit, para prit, mjese, prit, për kokë prit, familjes, bra, i prit, them prit, jetës jena- si pirdhu. Prit, se jena O shpinë da, këtyre. i them jetës si pirdhu, ja shiro vetës ti më radhë parë, pastaj kush dali para. Ore ti daje, gjoj Hik! sekondëre. Ja shiro edhe vetës tim, Kush imagjinoje. ka frejt ty A kështu? kupton? Kush ka frejt? O zemra, lungo orë pshirë me Po një mu atë prish lungën punë. para meje për kokë familjes, bra. Atë Sa të keni jetën TikTok, unë nuk ju flas më me gojë, atë prish As nuk ju punë. shaj, se s'jam fare karsh me ju shaj, Gjë mu më se ndoshta më shini rob nesër pas nesër, nuk ka pun frike, po për respekt. Ngjo po, ngjo. O vlla, ngjo po. Ngjo po të kishe Po. po kështu o burr. Po çe ke nevojë për 200 Po euro pse ti? se më thoni mu Po lungën çe para ke meje, nevojë ti për talli. 200 euro se bën si kalamok. A ke nevojë për 200 Po euro? qa 200 euro lunga, euro pshirë ka shiko se tezës O mik, vet. Po çana ngjo po duhet them në mos e çka ka tepro. bo ai herë Ngjo drejt. mu. A ke nevojë për 200 euro? Shkoj që Jo, numri s'kam nevojë, nuk kam nevojë. Ti fus blok që tani me peshinc. E me daj. Blok i pari, Diamond i dyti, peshinci. Shnet. Mbeturin mutit, ti e Pa plerare. ke shi gocën e tezës tate, pse më ho? Ti je një kërm që ecën rrugës kështu kot, Po rri mirë, ka okej, solle. okej, okej, po ai ke shi gocën e E tezës kupton? tate në Fier, pse nuk kthehesh Ore, në Fier? kjo çik muar. Po pse nuk shkon në Pa, Fier, do rrimat të- e gabelisë. Do me fol pak ti. Prit, do të flasi, ke je burr të flasësh apo Po do normal, shash? normal që do flas, normal. Hajde, Dakor, ta bëj një pyetje. Okej. E para, unë ty të kam bërë ndonjë gjë deri më sot? Po. Pyetja është çaj ku e ke inatin? Unë i notin Hajde, e thuaj. kam vlla prej shokëve Ha. të mi, unë ty s'kam gjë, për kokë familjes time me ty s'kam gjë. Po. Kam i not kush t'ka Hajde. nimu ty ja shifsha gru me gji kalamoj. Kush t'ka nimu ty ja shifsha kalamoj të mbyth. I vdek fëmia me kancer, okej vlla? E tezës Po tate në prit Fier. pak, pyetja Po mirë, është, a e po ke shi dëgjo pak. gocën e tezës tate në Fier që e ke lënë shtatzan? Pse Po mo? unë s'jam kërm, po unë s'jam kërm si ty Po ajo se më kërm, ti, likër, po me kërm, kërma ti është toku, muhabet ti je tjetër, po mbeturin, a e o ke shi shoku. gocën e tezës tate në Fier? Ore ti je mbeturin TikTok, o shok. Okej, Ti e mër burr, kupton? jam mbeturin, jam për Ti veten je time. vum, o shok. Po mirë, mirë. Ti flet pa një, ti je xheloz. Po se më, ti je okej, njeri jam bixhoz. xheloz, e pranoj mër burr. Ti- Unë e ti pranoj je që jam njeri xheloz. Po ti bixhoz. e pranon që e ke shi Ti gocën sot- e tezës Ore tate? dëgjoj çik muare. Po, Unë s'kam zemra, sukses lijes. fare, o pallosh, o ignorant. Ha, Ti po. dëgjon ata rresa. Gjithmonë, e, shi si e ma vetën, nuk e shlo Ti je vetën, e? barbonere. E. Ky lunga është nga fshati Ndërmenas. E një fun ky ka shku me çupën e dajës, po ky i ka përdhunuar dhe një plak në Ndërmenas, po ai mesazhi e nxori falso se unë s'jam nga Ndërmenas, si vlla, unë jam nga Topoja. Edhe fake epja e hodhi te faqe vet vlla, se e kishte çu një nga këta firi që më ka inat mua. Tani e kupton, edhe ai thot, dhe unë se kuptoj pse ai është bank, pse të shkapur me mua, këtë du ta kuptoj pse. S'po e kuptoj dot, o i kanë dhënë i leka vlla, do i kanë dhënë një në 1000 euro nga këta minjt, me mul mua, nuk e di vlla, po nëse unë do vazhdoj pozitiv vlla. Qa të them unë, faleminderit shumë ty vlla. Nëse vetë me. Qa të them vlla. Unë se kuptoj qa kanë. Tani ta fusim Grizzly këtu vlla, e ke bezdi? Po, të. E. Vllai tem. Po. Mos u mërzisni, mo pse ziheni me njërin tjetrin, çka ka kush, çka Po ka s'po ndodhur? zihet njeri mo vlla, po qa kanë që na shajna vlla? Vlla, tashi, kepja është si kepja, burr. Bone si Po kepja, po kozaku, qa ka që më shanë mua vlla? Qa i kam bërë vlla? Ju keni zi me njëri tjetrin ju. Më shau dje nga familja, do të hedh kapsolle te shtëpia ça më ngatronte mua, e kupton? Ah, Lene vlla, nuk përzihem fare me ju. Boni ça doni. Jo, jo, po, më fal, po, i lem kështu Jo, vlla. nuk përzihem fare me këtë muhabet. Boni ça doni. O vlla, më fal se ju Ja. fal dhe ju.